ofenduar, kështu që një profesor i opozitës zoti Paloka ka deklaruar sot se opozita po parashikon të kërkojë mbytyen e një komisioni për të hetuar lidhjet e politikës me krimin, duke referuar përdorimit apo burgjimeve që kanë dalë në aplikacionet e koduara si SKSS. Në rast se opozita do ta bëjë këtë kërkesë, ata e quajnë e cilësojnë si komisionin të vërtetës. Është majoranca e gatshme që të pranojë një komision, ngritjen e një komisioni për të hetuar këto lidhje? Ta shikojmë kërkesën, do ta shqyrtojmë. Çdo kërkesë do vi, do ta shqyrtojmë nëse bie brenda kuadrit ligjor dhe rregullorëve të kuvendit. Kemi pse kundështojmë. Por nuk mund të aludoj, edhe nuk mund të flas pa patur një diçka të shkruar. Zoti Peleshi, nëse Venecia ju jep të drejtë, nuk vihet në dyshim dhe integriteti i gjykatës kushtetuese? Jo, nuk besoj se ka lidhje me integritetin, janë në dy vështrime, të cilat nuk është erezie, nuk është mëkat që ndonjëherë mos jenë të njëjta, pra të ketë një konkurrencë të drejtash, nëse mund ta them kështu. Për këtë arsye ka dhe institucione si ai si Komisioni i Venecias që na ndihmojnë gjithë bashkë. Kjo do të jetë, ai mendim do të jetë në ndihmë të parlamentit, në ndihmë të ekzekutivit dhe në ndihmë të gjykatës kushtetuese. Nuk e shikoj si cënim integriteti. Sot Peleshi, veçse ju nuk keni një shëndrim procesal, por a është një precedent i rrezikshëm për politikën nëse një politikan, një parti politike bën denoncime publike dhe mund të dënohet për kallëzim të rënë, pavarësisht se nuk ka një kallëzim, paktën siç pretendon? Ju po insistoni që unë të komentoj një vendim gjykate të formës së prerë tashmë. Është një precedent i rrezikshëm për politikën. Mund të them vetëm kaq që vendimi nuk ishte një gjë e re, por ishte një, si më thënë, një lënie në fuqi e vendimit shkallës së parë. Por nuk e marë përsipër, nuk do të bëjë asnjëherë që të komentoj një vendim të gjykatës apo të organeve të tjera drejtësisë. Zoti Beleshi, një pyetje për sqarim. Nëse opozita sot bllokon ose shkakton kaos në seancën parlamentare, cili do të jetë qëndrimi i majorancës? Apo do të jetë brefësia ose ndërprerja e sasave si që ka ndodhur? Ju thashë që nuk është shumë korrekte të flasim me nëse ose të aludojmë skenar të ndryshëm, por gjithsesi po ripërsëris që ne do të kemi vetëm një linjë. Pra linja jonë do të jetë të zbatojmë detyrimet kushtetuese, të zbatojmë detyrimet që kemi ndaj mandatit që na e ka dhënë votbesimi popullor, sovrani, që do të thotë të marrim pjesë në të gjitha komisionet parlamentare, të ndjekim jetën parlamentare, të marrim pjesë në seancë, të realizojmë seancën me pjesëmarrje sa më plot mundshme dhe duke qenë aktiv natyrisht. Unë shpresoj që të mos shkojmë në skenar që janë provuar edhe më parë, t'jenë të pa suksesshëm për asnjë forcë politike, e kam fjalën këtu për bojkotin apo dokimet të natyrës të dhunshme, por nuk mund t'a aludoj. Shpresoj që të mos ndodhë kjo. Ne do të vazhdojmë punën tonë. Faleminderit. Ndoqëm kreun e grupit